komplet e pamundur me procedu, me mbledhje, dhe këto mbledhje tone janë shëndru me të vërtetën diçka që kur s'ka qenë. Po, edhe duke falenderu spari zotin Sami Kurteshi. Sami Kurteshi dhe Alim Rama, sepse Sami Kurteshi dhe Alim Rama kanë vendosur. Po, kanë vendosur. Mbledhjet e KQZ-s nuk kanë me qenë më makinë votuese. Po, gjithçka, ka me u diskutu, s'ka nevojë me na kemi vendosur kështu me po. O, mirë bre balë, mirë mos, Sami, bre mos, e natë... A, vazhdojmë me, të një mërë e njërë, pa gjithë për tonë, unë e pritërgojë shë ati këndosë. Balë, bre mos, e nuk kanë regull, nuk kanë regull, sjendje të juja, si antari kërë që zësë, nuk janë në nivellë. Eri sa, ju në ndërprejni, ju s'pi ju ndërprej. Që pe fillojmë, edhe qoni pe mledis, na qohë e prej mledis, sepse ju nuk po lejani, edhe... As një mledis ka me shkuhe, veç më vëtu, ju s'po vë Edhe kërkujsa për mi përdo. Po, edhe s'munden jo me imponu rjedhën e mbledhjes. Nuk përdojnë po përtet, bre. Sepse ju po përtet. O, mos përtet. O, unë e përta sa në përtet një. Më falje, këtu, po jo them, ka marrë fund kjo monopol i veprimit që shdo. A, këllëte, konsideraj që kjo mbledhje ma nuk mundet me vazhdu. Në momentin kur zoti Sami Kurteshi fillon më usjel si njeri normal edhe si njeri i kulturum, vazhdoj me mbledhje.